dashur miq që duke falendëruar Netën tek Via Neta, nuk e pyeta për YouTube-in e të tjera sepse janë shumë pyetje të cilat një artisti e bezdisin në shfaqje, por ai është tek derica e prodhon finalin. Do të largohemi nga Neta, një video nga New Yorku, na shoqëroi pak sekonda dhe pastaj do të kemi një personazh tepër interesant sepse media, gazetaria e viteve 1912 deri 1915 ka qenë një nga gazetaritë e ushqyera nga diaspora dhe pikërisht diaspora dhe ka dhënë dhe një mundësi për të krijuar një vedi e kombëtare nëpërmjet jo vetëm diaspora, por e intelektualit asaj periudhe, të cilët janë shkolluar jashtë kufive. Pak video nga Via Neta, pastaj kthehemi sërish me Herald Saraçin. Themi në studio, si që patë, Neta ka krijuar një botë vetën, por është botë artistike, dhe ajo i jep jetë edhe personazheve, njëkohësisht edhe atyre që duan të mësojnë diçka nga kjo botë, ose të shohin se cili është realiteti. Po një realiteti që ditëshëm ka qenë në vitet 1913 dhe 15, dhe kam në studio Herald Saraçi, një studiues që më trojtë vëmëndjen me antologjin e gazetarisë shqiptare në vitet 1913-15, një gazetari që ekselente për mua, sepse mundesht lezoja dhe disa artikuj që ndoshta ishin pamflete, ishin ide të rokura dhe ide që në kanë këthyre një vedie kombëtare të asaj periude. Eftova Heraldin për të ditur si ka mundësi që të shkojë mendja për analizën ndaj kësaj periudhe të gazetarisë. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të jem studio tuaj. Ky botim është rrjedhoi një pune kërkimore që ka nisur para së gjithash si rrjedhoi disa interesave familjare, por edhe intelektuale dhe shkencore. Familjare, libri. Po, aty kam edhe një familjar timin, që është gazetari... Është gazetari Mustafa Qulli, sepse jam pasardhës i ti. Aha.
duke pas këtë, këtë këndvështrim dhe këtë qasje, mm-hmm. kjo bë shkas për, për një studim të gjërë të, kësaj periudhe. Të kësaj periudhe dhe veçanërisht të gazetarisë asaj kohë. Mm-hmm. Kur futesh tek koha, tek gazeta, për pasqyrimi i ngjarjeve të asaj kohe, detyrimisht që bëhesh pjesë e tyre, përpiqesh të kuptosh dhe tek ai përpjekja për të kuptuar, përpiqesh që edhe ti ndjekësh këto të ngjarje dhe të arrish në një përfundim e të bësh një analizë të situatës së kohës. Ka një rëndësi të rëndësishme, sepse lidhet në themelimin e shtetit shqiptar. Qartë. Gazetaria, gazetat e asaj kohe, pasqyrojnë ngjarjet tona historike mjaft të rëndësishme. Personazhe... Për që një vetëmi medium ku shfaqej edhe jeta, debati dhe politika. Atëherë, ka qenë mediumi më modern i kohës. Sepse kalonim nga një shoqëri e prapambetur, konservative, osmane, në një shoqëri kombëtare. Mendon se ky është momenti kur ne jemi ndarë nga periudha osmane? Neve kemi shtetin ton kombëtar. Po. Dhe kjo është ndarje. Po në qofë se flasim për gazetari dhe flasim për vlera, të gazetarisë. Vlera ide dhe inspirim. Vlera ide, inspirime, frymëzime, përpjekje. Ajo është një rrugë që ka nisur atëherë dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite. Mm-hmm. Përpjekja për të vërtetë. Në fakt kur lexoja emrat rënqethesha. Emra që kanë bërë historinë e mendimit shqiptar. Por veç kësaj kanë përcaktuar dhe disa gur kilometrik të kombit. Fishta, Nolli, e të tjerë me rratë që do mi thoni ju, se nëse do i lexoj, do filloj edhe të përlotem diku. Atëhere, duke nisë thjesht nga emri këtyre personave, duke nisë thjesht nga datat e lindjes dhe të vdekjes e këtyre personave, mm-hmm. Krijon me njëherë një pasqyrë të zhvillimit intelektual shoqëror të Shqipërisë, po edhe të tragjizmit të intelektualve shqiptarë, fatit të tyre. Është e vërtet që u përmëndët emrat e Fishtës dhe të Fanonit. Unë do lexoja shumë, është vërtet, për mendimin tim, dhe unë e kam shprehur në parathënje e librit, tre janë personazhet që identifikojnë fuqishëm këtë periudhë. Dhe janë? Janë Mustafa Qulli, Terenc Toçi dhe Kostandin Çekresi. Ndalim për të bërë një pyetje. Gazetarët në atë periudhë e bënin patriotët apo profesionistët? E bënin idealistët. Po mos ishe idealist, nuk bëje gazetari. Duhet ishe idealist. Dhe ata ishin idealist që pa? Ata ishin idealista. Se ishin idealista, ishin patriot. Se ishin patriot, bënin edhe gazetari. Mm-hmm. Në një vënd të analfabetizmit, qartë, si mundet bësh gazetari, kur... Kualitative, jo gazetari. Jo thjesht të bësh gazetari, po të kryosh opinionin publik shqiptar. Në një vend që njerëzit nuk ledzojnë, sepse zdin të ledzojnë, mm-hmm. gazeta ka shërbyer si mjet për të mësuar gjuhën shqipe. Dhe ky është një kontribut i arzakon shumë i këtyre. Do më thënë duke marrë atë gjën më elementare, më të vogël që mund të ekzistoj. Të mësosh Shqip, ishte gazeta. Pastaj, duke mësuar Shqipen, njerëzit futeshin të kbota ideve. Dhe këtu nis një rrug e vazhdushme emancipimi që është roli i gazetarisë në një shoqëri të zhvilluar. Do më thënë, në atë kohë neve kemi pas gazeta të përditshme.
përditshme. Të përditshme. Po infrastruktura e botimit, sepse teknika është shumë e rëndësishme. Tani, kur flasim për infrastrukturë, kanë qenë shtypshkronja të asaj kohe. Por ka pas agjensi telegrafike. Korrespondenca shqiptare është agjensia e parë telegrafike. Është e përfshirë në atë. Le do një vënd këtu që Gazeta Dielli, me që se unë kam pas gjatë diskost mere me diasporën, dhe gazetat e tjera shqiptare që ishin në Rumani, në Italie, kudo, botoshin ande dhe shiteshin në Shqipëri, funksiononte si? Atëre, Gazeta Dielli është shitur në Durrës, në fillimin e qeverisjes së Prinz Vitit. Do më thënë, matë po e quaj me rjet distribucioni, po që si ishte rjet distribucioni, po gazeta e Dielli ishte e pranishme në Durrës. Dhe vinte nga Bostoni, vinte në Shqipëri dhe shpërndaj në përmjet postës. Gazeta Addheu e Kostancës botohej në Kostancë të Rumanisë dhe po prap shpërndahi në Shqipëri dhe në një moment të caktuar shtypshkronja u zhvendos në Shqipëri dhe filloi të botohej në Shqipëri. Atëherë, në këtë moment që ndërzohet shtypi shqiptar, media shqiptare që ndërzohet dhe vjen në Shqipëri. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme. Sigurisht. Filloi edhe kualiteti dhe edhe emrat mblidheshin emrat mblidheshin të krijojë një rreth i gazetarëve, rreth korrespondencës që kontribuonin në median e kohës. Dhe Dielli në këtë periudhë është mediumi me një vazhdimsi dhe një në botime dhe në informacion në mënyrë të jashtëzakonshme. Pra kishte impakt direkt për shqiptarët. Kishte impakt direkt për shqiptarët sepse ishte si para 1912-s edhe pas 1912-s. Dhe është pasqyruesi ngjarjeve të Shqipërisë rregullisht. Qëpar kur prezantova, më pëlqente shumë që gazetat e diasporës edhe gazetat e këtushme, gazetaria ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm në vetdijen kombëtare. Është, si fakt, besoj? Po, do më thënë, atëherë, për para 1912-s, lufta e përpjekja nacionalistave shqiptarë ka qenë për alfabetin Shqip, ka qenë për gjuhën Shqip. Në momentin që e kishim këtë gjuhë, këtë alfabet, kishim edhe kombin shqiptarë. Dhe në këtë mënyrë shqiptarët mund komunikojnë më mirë me njëri tjetrin. Jo thjesht sepse flasim aty brenda fshatit ose brenda qytetit ton, po mund komunikojmë me shqiptarët në të gjithë vizet e Shqipërisë, madje edhe me shqiptarët e Amerikës, dhe këtë mundësi na jep shtypi. Personalitetet që merr ose pash në këtë ose të gjithë personalitetet e Shqipërisë i pash në këto dy vite. 13, 15, në këto 3 vjetë, nuk dua të them, po që desha të lexoj disa prej tyre që, ose të mi thoni ju, ishin shumë Naraqi, Luigi Kurakuqi, Mark Kakariqi, Mihal Grameno, ishte dhe një tjetër, Mino Grameno. Është vllai Mihal Grameno. Vllai Mihal Grameno. Milto Gura, Milto Varfi, Milto Duqi, Milto Zodze, Pandeli Papalilo, po nuk disha të them, këto personaje, këto intelektual, kanë mbaruar në Europë, shkolluar në Turqi, se këtu s'kemi pas shkollë. Dhe shkruan një shqipe të bukur. Atëhere, tani hymë të një diskutim statistikor. Dhe kjo pjesa e shkollimit. Po, atëhere, nuk jam 100% i sigurt për gjithë historinë atyre njerëzve. Historinë e se cilit për tyre. Qartë. Por, du të përmend një emër. Një emër, për dhe një nivel të asaj kohë. Kristof Loqi. Kristof Loqi kishte
fituar një doktoratur në Universitetin e Athinës. Dhe kthehet në Shqipëri dhe është kryetar i gjykatës lartë të qeverisë shqiptare, të shtetit shqiptar që u themelua në Vlorë. Personalitet. Sigurisht. Dhe merre me shtypin. Dhe boton rregullisht, jo vetëm ndërmjet këtyre viteve, po ka botuar qysh më parë në gazetën Dielli. Është një personazh ndërmjet Amerikës dhe Shqipërisë dhe ka një kontribut në shtypin e kohës të këtyre viteve. E mora këtë si shembull të një intelektuali ortodoks që studion në Greqi dhe vjen në Shqipëri dhe përfaqëson me denjësi me shumë vërtetësi dhe dinjitet kombin idenë kombëtare dhe përpiqet maksimum. Kujtonim se Sarini Vica ishte vetëm luftëtar. Është gazetar. Është gazetar nga më të mirët. Ka një aktivitet edhe si mësues, edhe si gazetar. Si gazetar. Po thanë as flot një çaj ka pasur Kristo? Vllaj. Pra ata ishin dyert të ingranuar. Domethënë këtu shifet edhe ajo lidhja familjare që kanë edhe kontributi që japin ata. Hylli i desha të pyesh, pse duke parë dhe gazetat që kanë dhe pak sens fetar. Kisha, xhamia, këto kanë ndikuar pozitivisht në tolerant ndaj gazetarisë, apo ka qenë represion ose s'po them propagandat, po flas në qofse fishta shkruan, kisha se ka penguar. Po edhe nga pjesa myslimane dhe ortodoksa. Atëhere, fishta shkruan lehtësisht, sepse shkruan në alfabetin latin, që është edhe alfabeti ynë kombëtar. Por nëse flasim për gazetarët e tjerë, këtu kemi, domethënë duke u nisë nga logjika osmane, muslimanët duhet shkruanin osmanisht, po këtu për këtë periudhë nuk bëhet fjalë. Nuk ekziston, domethënë ky nuk është momenti, është kapërcyer ky moment në historinë tonë, që në kongresin e manastirit. Qartë. Dhe këtu është që hapet rruga që të ecim përpara në kulturën tonë. Por në këtë moment flasim për kishën ortodokse. Po, kisha ortodokse është në ndikimin, është në varësinë e patriarkanës greke, domethënë, dhe ajo është pjesë asaj politike të jugut Shqipërisë dhe të epirotizmit, edhe të atyre ngjarjeve që të dhimbshme të historisë tonë në masakrimin e Toskërisë. Po e njëjta gjë mund thuhet edhe për klerik të caktuar musliman, të cilët një pjesë e kanë mbështet shtetin kombëtar, po një pjesë i ishin pro-turqisë. Aleksandër Gjuvani shkruante: me muret e Vlorës, ata që ishin, janë. Po vetëm shapka nga ndërruar. Atëherë jemi të ky momenti... Një figuracion. Atëherë jemi të ky momenti, atëherë të ka ju pytje që thatë juve, a kam baru otomanizmi që më bëtë. Ta shi, në Vlorë, qeveria komunikonte me urdhëresa jo vetëm në Shqipë, po dhe në gjuhën osmane. Qartë. Dhe këta... Reagimet ishin... Dhe reagimi tyre është kundër gjuhës osmane në administratën shqiptare. Dhe kjo ndarje nuk ishte ndodhur akoma në Shqipëri. Dhe në një mënyrë është e kuptueshme, t'jemi realist, nuk mundet brenda ditës të gjithë të jemi dhe të ashtu. Por, detyra e shtetit shqiptar, detyra e gjithëve ishte që në një mënyrë sa më të shpejt si të kryenin atë proces nacionalizimi të shoqërisë shqiptare. Matragjiu, Elbasanlije? Elbasanlije. Vërdon
matragjit e Elbasanit që kanë edhe shkruajnë edhe për të vendosur sa rregulla mbi kryeqytetin Emin Matragjiu. Ma thuaj pak intelektuar të shpërndarë nga të gjithë qytetet. Duke filluar. Ka qenë një qëllimi asaj antologjie ishte përfaqësimi i të gjithë viseve të Shqipërisë, trevave. Dhe kjo është, domethënë, të përfaqësohen që të gjithë. Në fakt, në këtë libër, i ke të gjithë emrat dhe të gjithë artikujt e asaj në këtë antologji. Të gjithë Panteon, mund ta quaj librin Panteoni i gazetarisë. Atëherë, juve me mendimin tuaj gazetaresk, të ju jeni gazetari mirë njohur, faleminderit kur emëroni Panteon. Po, kam përshtypjen që në një vend, prandaj unë më kuptoj, prandaj e kisha këtë libër si një pamflet të ndikimit të diasporës, njerëzve që kanë studiuar jashtë dhe janë kthyer këtu, për një vedije kombëtare dhe kur i rendit të tërë emrat, më thash kur po lexoja rresht të tillë, u morë fryma sepse e dija kapacitetin e madh që ata zotronin. Atëherë do t'ju them dy fakte. Gjithmonë dal aty dy personazhe. Qerim Panariti është korrespondent nga Durrësi në diell të Amerikës, në diell të Bostonit dhe korrespondon për ngjarjet e rebelëve të Shqipërisë mesme. Po. Kol Rolle. Po prapë është njëri nga këto figurat, veprimtar i ata punonin me postë. Me postë dhe me telegram. Me telegram. Ishte telegrafi. Kol Rodhe po prapë është njëri nga veprimtarët e diasporës Amerikës, që u rikthye në Shqipëri, dhe pati fatin e keq të burgjeve të mas të diktaturës. Në një vënd kështë shkruar, nuk janë gazetarë, por janë patriot, rezikojnë edhe jetën, dikush u vra nga malazezët e dikush u vra. Atëherë, janë njerëz e thënë kështu që veprimin fizik nuk e ndajnë nga veprimi intelektual. Dhe kur kemi... Ja detyronte koha. Ja detyronte koha, po ja detyronte vedia e tyre. Dhe këtu kemi dy dëshmorë. Haki Glina dhe Mustafa Qulli. Njëri është vrarë kundër rebelëve në Durrës. Tjetri është vrarë nga malazezët në Shkodër. Për profesion, për gazetari, për ndikim tek territoret në cilat, nga gazetë. Dhe nuk kemi asnjë shenjë heroizmi, apo jo? Të shpallur, të atërën heroj të shtypit. A mund të apunim më qartë pyetjen, ju lutem? Ata janë vrarë, pse kanë qënë patriot, por vetëm pse shkruani se patriot ishin shumë. Pra bënim propagandën dhe ne ato nuk i kemi vlerësuar si heronjë, si dëshmorët, si kanë marë pjesën e historisë. Atëherë, në rastin e Mustafa Qullit, vetëm në vitin 2012, ju njohë titulli dëshmori i Atdheut. 2012. Nga ana tjetër, njohja e personalitetit të tij gazetaresk është një proces që vazhdon edhe sot e kësaj dite. Më duhet ta them me keqardhje, por në fjalorin enciklopedik shqiptar, si ai është zë enciklopedik. Ai është i akademisë shkencave. Është i akademisë shkencave. Ai është zë enciklopedik, por shënohet me emrin Osman. Ai ka bërë ndarje publike nga emri Osman dhe ka zgjedhur emrin e tij shqiptar Mustafa Qulli. Qartë. Atëherë flasim për ndjeshmëri kombëtare. Dhe pikërisht ky emër i tij kombëtar, Muço Qulli, shënohet si pseudonim. Interesant. Kjo nuk është e vërtet. Muço Qulli nuk është pseudonim.
Muçaqulli është emër shqiptari, është shkurtimi i emrit Mustafa. Shqipëria e mesme Mustafajt. Si Shqipëria e mesme dhe Veriu i thon Muç. Dhe ai përdor të dyja, edhe mu, ashtu po familja i thoshte Muço Mustafa. Tosja. Tituj të jashtëzakonshëm, iniciativa të mëdha, por të pambështetur nga qeverit, se ka qenë biznes privat i të shtypi. Atëhere, në përgjithsi ka financime të qeverive të huaja. Interesave të huaja. Dhe në këtë pikë... Corriere della Sera. Dhe në këtë pikë, për shembull, austro-hungarezët kanë financuar mjaft shtypin shqiptar. Por jo se s'ka raste ku shtypi botohet vetë nga shqiptarët. Do më thënë, vazhdimisht gazetat kërkojnë ndihmat e shqiptarëve dhe shqiptarët financojnë privatisht botimin e gazetave, numrat caktuar, reklamat e këtyre gazetave. Po gjithmonë po flasim për një veprimtari në embrion. Studiusit i thash dhe netët pak për parë që do kem një studiusi cili vetëm ditë meret me studimin dhe jo me marketingu e librit. Ditë bëj të gjalloj ato që ne mund të harronim dhe nuk shikon që produkti ti nuk është pjesë e tregut, me librin historik. Ka njëri që meret në treg, ose a shitet libri historik në treg? Realiteti i tregut nuk është realiteti i dëshirave dhe i studimeve. Qa? Dhe kjo, do më thënë, është thjesht dëshira për ta realizuar të botim. Dhe pastaj se si do veprohet atje në treg, është me elemente studiosit. Po kjo është edhe realiteti i librit të Shqipërisë. Realiteti i librit të Shqipërisë është i dhimbshëm dhe më duhet ta them, këtu tek ne nuk ka treg për librin për kulturë. Do të tregoj vetëm një detaj. 300.000 libra guzhine u shitën nga dikushi. Ka realitet po guzhine. 300.000 libra në Shqipëri. Po në Shqipëri, Kosovë, edhe në diaspor, sepse, kjo pyte që do të bëjun, librat e historik kalojnë në Amazon. Po, tregun e madh të librit. Është edhe kjo teknologjia që ka ndyku tregun e librit, pa diskutim. Sigurisht, është edhe pa teknologjia. Unë kam pasur edhe në sezon e kaluar, por edhe në këtë sezon një vajzë nga Belgjika, e cila, nga Brukseli, e cila meret me librat më të mirë të Shqipërisë, i merë, i fut në Europë dhe i fut në Amazon. Tregu i saj është digital gjatë gjithë kohës. Kur ke gjithë të emra lirëze, kur ke gjithë të personaje në i librë, Amazonët do t'i, si thonë, do t'i bënte nderë, por është fatkejsi dhe për shtëpit e distributionit, që në pikpamin e propagandës, sepse për propagandën kulturore, të gjithë televizionet janë fri. Janë fri dhe nuk i japin vetes, ose nuk i japin hapësira të këqija, japin hapësira të mira televizive. Unë do doja të di, gazetari, pas 15-ës, kemi pasur që ky të ketë dhe një botim të dytë dhe mund të vazhdoj. Atëhere, me gjithë dëshirën e mirë, do doja që të kontribuoja dhe më tepër, sepse unë e njoh temën, e njoh ashtu. Edhe formën se si mund të shkojë. Edhe formën se si ashtu. Por nuk mund të jetë thjesht dëshirë e një privati, dëshirë individuale e njerëzve. Të jemi realistë. Atëherë, një botim i tillë, se ka qenë ambicie për të bërë atë botim, nuk është thjesht një iniciativë private. Do një vëmëndje shtetërore për ta bërë. Qartë, institucionet, edhe fondacionet. Po, sepse në qofë se ky libër mbetet në bibliotekat e njerëzve, jam i bindur që ato figura
gazetareske, por patriotike, do ta mbajnë gjallë edhe vetë dijen kombëtare, sepse artikujt në cilët kanë qënë shkruar në atë kohë, janë të vlefshëm edhe tani apo jo. Pa tjetër, pa tjetër. Do më thonë, çdo kombë, çdo kombë, çdo shoqëri, duhet ta ketë një moment refleksioni. Dhe ky moment i refleksionit gjithmonë drejtohet tek ato momentet më të rëndësishme historike, më të dhimbshmet, më të bukurat, më dramatikat aty. Dhe në atë ngadhnim, në atë fitore, po edhe në atë humbje, ashtu, njerëzit gjejnë, marrin shembull, se po nuk morëm... Janë modele. Janë modele, po nuk i morëm si shembull këta paraardhës të ndritshëm, të lëvizjes intelektuale shqiptare, çfarë do marrim si shembull? Do marrim shembull Enver Hoxhën, do marrim shembull ato 45 vjet që shujtën lirinë e të shprehurit. Sigurisht. Fjalën e lirë. Deri në qeverinë, kjo është pyetja e homë nga pyetja e fundit, deri në qeverinë e Lushnjës, shtypi ka qenë po kaq aktiv sa këto vite pas krimit të shtetit? Atëherë 1920-ta. Po. 1920-ta është momenti përfundimit të luftës parë botërore. Po. Shqipëria ende është në ndikimin dhe nën pushtimin e shteteve të huaja. Po. Duhet që këto shtete të largohen nga Shqipëria që të hapet mundësia për shtyp. Gjithmonë flas në Shqipëri, gjithë, sepse ndërkohë për shembull dielli vazhdon në Amerikë. Qartë. Po dielli në këtë moment sa mundej dielli tishte ndikonte në Shqipëri, sepse në zonat italiane, në zonat e rebelve as ju mund futej dielli. Qartë. Atëherë me shtetin shqiptar me 1920-ën nisin edhe gazetat e para që të botohen. Qartë. Do flasim edhe tjetër për to. Do më thënë, shpresojmë që të kemi një mundësi të bukur. Të falenderoj që ishe në emisionin Ura. Të falenderoj për prodhimin e këti libri që është... Atëhere, është... aty jam bashkë botuës. Nuk është thjesht botimi im, po është botim i imi dhe i vlajtim. Studimi cili është? Po tashti se cili emrat janë shkruar aty, në ashtu se cili ka të kontributin. I thëtë, ju falenderoj të dyve, të falenderoj për gjallimin e këtyre figurave, sepse kur e ke, ato jetojnë. Kur humbet, arkivimi tyre merë fund. Unë të falenderoj të gjithë ato që të kanë ndihmuar deri më tash për këtë, por do të falenderoj edhe njerëzit në qoftë se do i referohen të vërtetës, i cili është libri dhe dokumente dhe studimet. Tashmë që duke ju falendëruar për praninë edhe Eraldin për punën, edhe ju për praninë gjatë këtij emisioni, njëkohësisht edhe Netën dhe Adem Kicajin si aktor që na bëri të mundur që Aleksandra Mojsiu të ketë një hapësirë në vetë në Zvicër, dhe Musa Sulejmani, ju falenderoj dhe një fundjavë të mrekullueshme për ju. Natën e mirë.